Assim escola hoje é bom! Mirdita, assim calhou, velho! Mir! Mãe! Urdo! Tem mãe? Mir, xixi! Tchardo, mano! Mãe, xixi! Já sa que? Lot! E xixi! Sa te duas? Já sa mir! E! Já vai a deixa! Já vi, já! Sambaroi! Ska! Po ka dele, lope, shum do mir! Ka cavalo, po deixa te grir! Ka cavalo! Po! Já, be! Deixa já vai! Já, mbaroi, me vien keq! Ska! Ska, já! E besh, qar fati ke. E për qar dhe besh tash? Dit dhe me! Hajde miru papshim, duku, duku. Dhe të shema. Hajde miru. Sepse së me pëti mu gja dhe... Me ju... Jam i sigur 100% si ka gja dhe jate. Kjo vesh se zdo me më dhonë. I shkaj prapo, ma. Ja qeta, është e bon! Ja tjeta, he! Ha, si shkove? U bere pishma, he! Qar do marrë, shpedele apo pelope? Gjafë! Një kile gjafë dhejem, gjafë shmu! Po nuk ka orë dhe tri. A erë dhe para 5 minuta, është të tharë skata, që më vjen prap? Pas more furnizim tëj! Nga erdi furnizimi, nga qeli, 2 minuta ke qishe këtu, nuk ka dja dhije. Ska. Ska. Ska, gjemë. Po ska, po të duash dele. Kur ska dhe breti sa? Po normal. Po, skeshi po. Jo. Fati imi kesh, është gjemën. Qar do besh? Ditë të mëjë, rrë gjemëna. Nuk papsh. Po që ka dja dhe, kaki. Qishka me mu bre bujve? Që se me bëgjath dhe e kimi? Ishke prapun? O, me një. Oja qes gjathi në ska. Ehe, zhebat! Qishka me? A je më e? Mirë, prap ti? Ha! Si e? Më e? Ha? Te më e? Mirë, shqyqyr. Gja dhe e desha. Ore, nuk ka, po të them, ne vesh apo jo? Dakor, dakor. Do në ndru të mira, po të thash policinë. Dakor, nuk ka njeri, po të them. Qke, pëse të zehesh? Pëse në zehesh? Po të përtajt. Raj, e mora dhe, s'ka, s'ka. E, po qar ke pasa që kërë? Kur s'ka të raj, pa gja. A, dhe vrash, duke. Qar pëm, fati jo, një keq. E. Ha. Dit të më e gjemal. Miru papshim. E, no. Unë jam pja tiri si shkoj prap. Oja qes gjathin e dhejës këti, o më qasi më shtonë. Shka me mu bre gujë dhe... Di shkoj prap. E ha... Ure Gjebala! Ura më më përë... Gjebala! E! Gjebala! A me me kërë njëri! Qëke? O nuk ka gjathinje po të themë! Kusht kërkoj gja dhe e te? Kusht kërkoj gja dhe e te? Kusht kërkoj gja dhe e te? Unë stak gjo për gja dhe e te? Po qërë do? Si qërë do? E, pojnë! Gazeta, gazeta, ake! Për më? Gazeta! Më! Sa të duash? Ha? Ja ku i ke, sa të dova? E, shqiqi! Për qërë i do? Ha? Gjo? Ha? Me edhe shtojnë, ma më shtojnë likinë gja dhe e kështë.